فاشتویم تنیم پرگادیتین ارزیتس. زاکنش کل پرگادیسیم امبل سیرام شربت اشت میر چت بارن تاپیم کات شربیتین نکت منیر داد کت کو جزیت داد فتوفت انوک داد هم بیم کو. داد کم نوای پر تریگوتا گا 250 میلی لیتر me sheqer. Pra mati e kësaj tatlije bëhet kështu me gota. Në të njëjtën sasi sa kemi shtuar sheqer, në të njëjtat gota i mbushim me ujë dhe shtojmë mbi sheqerin, pra 3 gota nga 250 ml me ujë. Gjithmonë përzieni mirë sheqerin që tretet te uji përpara se ta vendosni në zjerje. Në këtë mënyrë do ta ruajmë ngjyrën e bukur të shërbetit. Pasi e përzijem mirë, vazhdojmë që ta zijem në zjarr mesatar për 10 minuta. Tani vazhdojmë që ta pregatisim brumin e tatlis. Fillimisht në një enë më të madhe, shtojmë 2 vezë të plota. Është një recetë tetë vjetër, matja është bërë me gota, ashtu do ta paraqes edhe unë. Te vezët shtojmë gjysmë gotë çaj me sheqer. Unë po përdor sheqer pluhur, sepse bëhet më e mirë dhe më e shkriftën për sira, dërsa në recetën originale duhet sheqer i thjesht. Mund të përdorni që të dyja, por me sheqer pluhur bëhet shumë më e mirë. Gjysmë gote, çaj me sheqer pluhur. Përzijem pak. Tani vazhdojmë që të shtojmë një gotë çaj me vaj. Gotat janë 100 ml-she. Një gotë çaj me kokos. Për sëri do të përzijem. Si fryrës në këtë ëmbëlsir, do të shtojmë gjysëm luge çaj, pluhur për pjekje. Si dhe gjysëm luge çaj, soda bikarbona. Për sëri do të përzijem. Vazhdojmë që të shtojmë mjellin. Në këtë ëmbëlsirë, duhet që të shtojmë mjell misri. Një gotë e gjysë të çajit me mjell misri. Ndërsa mjellin e bardhë, do të shtojmë pak nga pak, duke e kontrolluar që mos ta bëjmë shumë të fortë brumin e tatlisë, por të kom përafërsisht mjell i bardhë, do t'ju duhet një gotë e ujit. Por ju lutem bëni kujdes, sepse gjithmonë ndryshon sasia e miellit gjatë përgatitjes të recetave. Shtojmë edhe shumë pak miell. Vazhdojmë e ngjeshim. Brumi i tatlis është gati. Dhe unë një lukë gjele nga një gotë ujit më mbet. Dhe duhet të fitoni një brum, kështu mesatarisht të but. Vazhdojmë tani nga brumi, të formojmë tatlin. Unë do të bëj në formën tradicionale, si që kemi bërë gjithmonë, në formë rrëmbullake. Dhe do të bëj pak më të vogla. Vazhdojmë kështu, derisa të përfundojmë me tërë brumin. Dhe tani, tatline kemi gati, vazhdojmë që ta pjekim në furë të parangrohur në 200 gradë për 20-25 minuta, derisa të na merë një ngjyrë të bukur. Dhe pas dikon 25 minutave, tatlia është pjekur, është gati, është valë nxehtë, shërbeti është zjarë kohë më parë dhe është duke u ftofur. Lejojmë që nga tatlia të largohet nxehtësia e parë, pra presim vetëm 5 minuta. Ndërsa shërbeti është i vakët si ujë vere, tatlia e nxehtë. Lejojmë që tatlia të thithë shërbetin, dikum për 30 minuta, dhe pastaj si gjithmonë do të bëjmë edhe demonstrimin e recetës nga afër, por sa më gjatë lejoni që të pushojnë në shërbet, aq më e mirë bëhet.